kishin bërë materialet të shumta nga detet e para të lirisë së Kosovës e po synonin të dërgonin për përpunim në Shkup. Për dy gazetarët gjerman të revistës Stern, Gabriel Groner e Walker Kramer, nuk arritën asnjëherë në destinacionin e tyre. Një ditë pas çlirimit të Kosovës, dy gazetarët gjerman e përkthyesi i tyre Shenol Alit gjetën atë që nuk e kishin menduar, vrasjen. Ata u vranë në qafën e Dulës nga një mercenar rus, akt që e kishte bërë para syve të forcave serbe që ishin duke u larguar. Ku kishte ndodhur incidenti i rënd, këtë të enjtë qëndruan familjarët e tyre, ku ndodhet edhe një gur memorial në nderim të tyre. Lajmin nuk e kishte besuar në fillim gruaja e gazetarit Walker Kramer. Unë isha e sigur që a i do të kthehej i sigur, sepse a i më premtoj se nëse diçka e keqe ndodh do jem e para që do e marrë vesh. Unë isha gati në gjumë kur lajmi erdhi që dy gazetar gjerman janë vrarë, por rash në gjumë me vetbesim që nuk ishte burri im, por në mes të natës më thirën dhe më thanë të kundërtën e më treguan që e kishin qëlluar. Për Kosovën, vëllau i Gabriel Graner kishte dëgjuar shumë nga tashmë i ndjeri. Ai thotë se është krenar për punën profesionale që kishte kryer i vëllau në vendin tonë, ndonë se kur përmendet momentit që e kishin dëgjuar për lajmin e hidhur, me njëheri kujtohet shokut që shkaktoi ati e familjes. Kër e moram lajmin, ishte një shok. Ka që është farë mund them? Ishte thjesht një shok për gjithë familjen, dhe na u dash shumë kohë për të besuar se në fillim as nuk e besonim që ka ndodhur një gjë e tillë. Bashkë me ta, në vendin e krimit ishte edhe ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, Jörn Roth, që më tragjike e konsideroi mos gjykimin e kryerësit të aktit. Gjëja më e dhimbshme këtu është që kjo ndodhi një ditë pasi trupat e NATO-s hynë në Kosovë, dhe të gjithë qytetarët po përjetonin largimin e represionit të Miloševićit. Dhe po ashtu, dua të them që është tragjike që kryesi këtij krimi nuk u gjykua apo dënua, por këtu jemi për të vlerësuar jetën dhe për të mësuar nga këto ngjarje të tmerrshme. Po e ritheksoj edhe një herë që Kosova është një histori suksesi, tash e 25 vite po jeton në paqe dhe Gjermania po i qëndron dhe do të vazhdoj të qëndroj mbrapa Kosovës. Gazetarë të revistës Gjermane ishin angazhuar dhe pas hulumtimeve intenzive, kishin zbuluar edhe autorin e vrasjes, rusin Aleksandr Shernomachinsev, që kishte veshur uniform të ushtrisë serbe.